Okej, okay, mirë. Besoj edhe njoftimi i cili është shpërndar në gjykimin tuaj në atë që ju thoni, duhet ka të qeni drejtë që koalicioni me Berishën mund ta ketë dëmtuar për të mos qenë më i llogaritur në të tilla mbledhje dhe takime. Një gjë nuk e kanë kuptuar gjithë këta që Sali Berisha do kërkoj vizë dhe për shkuar në Lalëz, se në SBA dhe në Britaninë e Madhe e ka marrë njoftimin. Sfumi edhe Bashkimi Evropian po shqyrton mundësin e njëhësimit të qasjeve ndaj faktorve destabilizues në Balkan të përfshirën korupcion nivellit lartë dhe në minim të demokracisë për të miratuar të njëjtët mekanizëm dezignimi si persona non grata. Kështu që Saliu vetëm Lalëz mund të shkojë për momentin pa vizën.